Këtë pramë të drejtësia në Kosovë ndisht një intervistën ekskluzive me prokurorin e Uleksit, i cili siguroj prova që Enver Sekiraqa të dënohet me 37 vite, burgim. Si e përshkruan prokurorin Sekiraqën dhe çfarë epitete jep ai triumfrizës? The tragedy of it, the tragedy of the life of triumfrisa that was cut short so young. Ndisht një pjesë nga intervista ekskluzive me Enver Sekiraqën të filmuara pak ditë para arrestimit të ti. Kush e ka vrarë Triumfin? Triumfin e ka vrarë me Berisha, me kompon nga Zeci. Ta e njohim, ajo është vrasës, nuk është kontestu se fare kjo punë. Prokuria beson që Berisha ishte vetëm tërhiqës i këmbës. Fajtori vërtet që ka planifikuar, organizuar dhe shtyr vrasjen ishte Enver Sekiraqa. I panderi Enver Sekiraqa dënohet me burgim afatgjatë në pozgjatë e për 37 vjetë. Si e arsyeton vrasjen Sekiraqa dhe në çfarë momente triumfriza i ka shpëtuar jetën, a di? Për triumfin, shumë letë ku mujtën me qenë dhe i kja gosën ose i vrasë, me thonë me shtarë, me ka ku kanë krisarë. Drejtësia në Kosovë, çdo të prang nga ora 21:20 dhe repriza të hënën në mesditë.